shikues të nderuar, mirë se erdhni me serialin Polt. Sonte kemi të ftuar përfaqësuesin e gruas nga Lëvizja Vetëvendosje Qendra në Malshev, ku do të diskutojmë lidhje me përgatitjet për të hyrë në procesin zgjedhor. Kjo është Agneza Kastrati. Përshëndetje zonja Kastrati, faleminderit që gjetët kohë të jeni pjesë e misionit tonë. Faleminderit juve për mundësinë. Si e pritet kumtimin ose lajmet, të cilët kemi po nga 6 kandidatë për kryetorë të komunës së Malsheves, por nuk e kemi parë asnjë kandidatë për kryetorë të komunës së Malsheves, ku e dim që në përqindje del numri i gjinisë femërore më i lartë se numri i gjinisë maskullore. Jo vetëm për mua si Agnes, si një grua aktiviste, por për këdo që është i thar i barazisë gjinore, kjo është një lajm i keq, por që kjo është edhe një thirrje për subjektet politike që në të ardhmen duhet punuar më seriozisht, më shumë me gratë, edhe që të krijohen hapësira që të kemi edhe gra kandidate për kryetare të komunës, sepse unë mendoj që Malisheva ka gra të zonjat që do të mund të kandidonin për të parën në Malishevës, por mendoj që si Kosovë në qëtë aspekt nuk qëndrojmë shumë mirë, rrjedhimisht edhe këto në komunën tonë në Malishevë. Fatkeqësisht mund të themi që ka shumë hapësirë për me punu në këtë drejtim, edhe nëse subjektet politike punojnë më seriozisht se sa deri tani që kanë punu me çështjen gjinore në Malishev, sigurisht në të ardhmen e afërt mendoj që mundet me pas gra të cilat lehtësisht jo vetëm me qenë kandidate për kryetare të Malishevës, po sigurisht që munden edhe me i fitu garat edhe me pas kryetare Malisheva gru. Me sa mbaj mend on, në Malisheva asnjëherë nuk ka pas asnjë kandidate gru për kryetare, edhe mendoj që le të themi kjo është një thirrje që gjitha subjektet politike duhet me punu më shumë në aspektin e pjesëmarrjes së grave në jetën publike e politike. A është edhe një porosi që ende nuk kanë bërë institucionet qendrore dhe lokale atë sa duhet të bërë që të pavarësohen, që të kërkojnë atë çfarë i takon një grua malishevase në këtë rast, që të jetë spoku kandidate për kryetare komunës? Unë mendoj që prej pas luftes ka pas hapa përpara sa i përket barazisë gjinore edhe pjesëmarrjes së grave në jetën publike e politike. Mirë po, gjithëherë është më vështirë në zgjedhjet lokale se sa në ato nacionale. Ta zëm në nivel qendror, fatmirësisht, ne kemi parë vitet e fundit një pjesëmarrje shumë të madhe të grave e vajzave, qoftë në kuvend, qoftë në përposhte ministrore, e në hierarkitë më të mëdhaja shtetërore, ne kemi gra. Në nivel lokal, pa dyshim që është pak më e vështirë, por që do duhet të punuar më shumë në këtë drejtim, që ajo që ka ndodhë vitet e fundit në nivel qendror, të reflektoj edhe në nivel lokal. Mund duhet me tha që Lëvizja Vetëvendosje, sa i përket kësaj qështje, mendoj që e ka dhënë shembullin shumë të mirë në nivel qendror. Ne e kemi parë që në zgjedhjet e shkurtit, Lëvizja Vetëvendosje e ka të i kaluar kuotën gjinore në listën që e ka pas për kuvend të Republikës Kosovës. Sot në fakt jo shumë për të gjitha deputetët e Lëvizjes Vetëvendosje janë aty për shkak të meritave që i kanë edhe për shkak se qytetarët ju kanë besu për gjithësinë, se sa edhe e kanë tejkalu kuotën, se edhe nuk janë aty vetëm pse janë gra. Fatmirësisht edhe shumë gra të tjera të subjekteve politike janë në kuvend pa kuotë. Masnej edhe në ministri, falë se nashta po e zjasë, masnej edhe në ministri mendoj që Lëvizja ka dhënë shembull, edhe sigurisht që këto janë hapa për para, por ne duhet me bashkë shumë në këtë drejtim dhe synojmë që frymën e nivelit qëndror si Lëvizje Vetëvendosje që e kemi sjellë, ta përcjellim edhe në nivel lokal. Ta zëmë nuk dija ke pas mundësi me pa listën e Lëvizjes Vetëvendosje, sa i përket kandidateve gra që janë për asamble, edhe aty ki gra jashtë zakonisht të zonjat,
që unë s'kam fare dyshim që nesër dhe t'jen edhe përfaqësuese në kuvendin komunal. Zonja Kastrate, kuota edhe kërkimi, apo në bazë aspekti ligjor që po kërkon kuotën, është disi një parloj dhurate që po jepet për faktin që ndoshta mos të kishte qenë kjo kuotë, kishëm po edhe subjekte që me dy ose tri përfaqësuese të gruas. Apo punohet në këtë drejtim që gruaja të fuqizohet edhe të jetë rivalitet higjinisë mashkullore për të parën e komunës. Unë kuotën e lexoj si mas afirmative, edhe mendoj që ka dhënë rezultate shumë të mira asaj përket pjesëmarrjes së grave në jetën publike. Shumë gra të cilat fillimisht i kanë jenë zgjedhë, le të themi, me ndihmën e kuotës, qoftë në kuvend komunal, qoftë në parlamentin e Kosovës. Fillimisht ju kanë ndihmu kuota, po mas ne kemi pa që shumë shpejt ato e kanë tregu vetën me punë, edhe mas ne në mandatet e ardhshme i kanë fitu votat edhe jenë zgjedhë pa kuotë. Mendoj që kuota si mas është e rëndësishme edhe duhet me vazhdu edhe për një kohë në Kosovë. Si është përfaqësimi i gruas në lëvizjen vendosje këtu të qendra Maleshev? Po, nëse flasim sa i përket listës kuvendit komunal në Maleshev, mundemi me tha që kuota është e kalu, më dha një kemi gra më shumë se 30% në qendrën tonë në Maleshev, kështu edhe i ka votu këshilli i qendrës si organi me i lartë vendimarrës në lëvizje, por edhe në nivel të përgjithshëm, nëse flasim në tërsi për listat që i ka lëvizja, shkon diku te 40% i pjesëmarrjes së grave. Sa është numri i asambleistëve që kandidojnë apo që hinë garës për kuvend komunal këtu në Maleshev? Ne i kemi 12 gra që janë pjesë e listës. Lista i ka 34. Po, i ka 34, i bie pak më shumë se 30%. Por gjithsesi unë nuk jam vetëm për me fol për gratë si numra, mendoj që ato gra që janë pjesë e listës së lëvizjes vetëvendosje, janë gra të zonjat, janë gra profesioniste, janë gra që kanë kontribu për një kohë të gjatë në sfera të ndryshme në komunën e Maleshevës, ta zëmë ne kemi gra që janë inxhiniere, kemi gra që janë mësimdhënëse, kemi gra që janë profesoresha, kemi poete, kemi gra që janë marë aktivisht me çështjet gjinore edhe kanë dhënë një kontribut të madh sa i përket jetës publike e politike këtu në Maleshev. Kështu që unë s'kam asnjë fije dyshime që gratë që janë pjesë e listës së lëvizjes vetëvendosje, sigurisht pa i janë ashkalu edhe burrat. Pjesa dërmuese nesër e kuvendit komunal në Maleshev do të jetë prej listës së lëvizjes dhe vendosja. Dy pozicionet apo dy pozitat, kandidat për kryetar komune dhe po ashtu bars i listës janë gjinia mashkullore. Nuk po, u gjet një grua nga lëvizja vetëvendosje të jetë spoku bars e listës? Po, është e vërtetë që bartë si listës së lëvizjes vetëvendosje është sekretari organizativ i qendrës tonë vetëm Zokaj, por që unë s'kisha me e këshyrë në qëtë prizëm, se na unë lirisht tash muna me tha që dy të tjera të radha zë janë gra, na edhe numri 2 dhe numri 3. Peshja e parë është me tha endane proporcionalisht, kështë që po, do të ishte mirë ta kishim një gru, por ka qenë disponim edhe na unanimisht ma kemi qenë që bartë si listës me qenë në këtë rast sekretari organizativ vetën Zogaj, i cili lirisht mundu me tha që është një si mirë dhe i qështje vegjinore. Nuk jemi që me i mohu, po në përgjësi reflektën gjinin mashkullore. Po, e vërtet, për tash edhe njëherë që unë nuk jam për me e ba debatin vetëm bi gjinin, menej që ka burra që kënë shty kauza e qështje të grave për para shumë a shumë se sa gratë. Kështu që nuk është dëmës dëshmërisht me qenë gru, po është shumë a shumë sa i përfatësan edhe sa i nje e sa ka ndjeshmëri në raport me problemet që sot i kanë gratë. Me gjithat është një përqindje, jashtëzakonisht e madhe që duhet a ketë vëmendjen edhe nga
njerëzit të cilët zgjidhen në kuvendin komunal, po ashtu edhe sekretari komunës të ketë domosdoshmëri, sepse mendoj që në komunën e Malësheves ka edhe shumë për të bërë. Cila është pozita e gruas në komunën e Malësheves dhe sa është marrë për shteti aktual me trajtimin dhe ngritjen e gruas në përgjithësi fuqizimin e saj? Fatkeqësisht, në dy mandatet e kalune, që ka udhëheq Nisma me Malësheven, ne nuk kemi pa ndonjë projekt serioz që i ka afirmu gratë edhe që i ka nxjerrë prej situatës në cilën janë. Unë s'kam pa ndonjë politikë konkrete që i ka afirmu qoft gratë në biznes, qoft në natë vetushqyse, qoft së cilën gru që është kategorie ndryshme shoqërore, qoft mësuesët ose kështu me radhë. Kështu që unë nuk mbaj mend të ketë marrë një iniciativë konkrete Nisma në komunën e Malësheves sa i përket kësaj çështje. Tash janë disa iniciativa që i kemi ndërmarrë nisi lëvizjeve të vendosje, e cilat pastaj kanë kaluar edhe në kuvendin komunal edhe janë realizu. Për shembull, një ndër to është projekti për 100 euro për nënat Lehona, i cili është shtyr nga asamblesë të lëvizjes vetëvendosje dhe është futur në buxhet dhe ka filluar me u implementu, nëse zgaboj, në më shumë se një vit. Një prej projekteve tjera që i kemi shtyr përpara nisi lëvizje nëpërmjet antarëve tonë në kuvendin komunal është edhe krijimi i komitetit për barazi gjinore. Tash në këtë mandat kuvendi komunal në Malishev krahas komisioneve e komiteteve profesionale që i ka, ka pas edhe një komitet për barazi gjinore, i cili po ashtu është themelu me iniciativen e lëvizjes vetëvendosje, ku e kam kryesuar unë për këtë mandat, edhe aty jemi përpjekur që të shtymë përpara disa çështje që janë që për mendimin tonë kanë qenë të rëndësishme sa i përket grave. Për shembull, njëra prej tyre është iniciimi i themelimit të mekanizmit koordinues kundërdhunës në familje. Pavarësisht se kjo është një çështje ligjore, edhe s'do duhet të marr iniciativa për të shtyrë përpara, sepse kur është ligjore ajo do duhet implementuar prej qeverisë Bega në këtë rast. Por ne si lëvizje e kemi shtyrë për para edhe është themelu tashme mekanizmi koordinues kundërdhunës në familje. Kjo për mendimin tam ka qenë projekt shumë i rëndësishëm për shkak se ne kemi parë që edhe nga raportimet e medjave, viteve të fundit ka pasur një rritje të rasteve të dhunës në familje, sidomos për shkak të pandemisë. Në vitin e fundit ka ndiku pandemia që masni edhe me pas rritje të dhunës në familje, ku ne i dim që përgjithsisht ato që e pësojnë më shumëti janë gratë dhe fëmijët. Ne do të diskutojmë edhe kur të hinë në proces gjedhor, por kisha pas dëshirë të marrë një opinion të juin. Cila është kërkesa imediate që duhet të bëjnë çdo heqje re që vjen në pushtet, këtu në kuvendin komunal, në Malishev, lidhur me gruan, fuqizimin e gruas në përgjithësi, sepse kemi po projekte të cilat janë identifikuar me infrastrukturë, projekte të që janë po, por në atë kuptimin e përgjithshëm të fuqizimit të gruas nuk janë po edhe shumë. Çfarë mendoni i duhet në këtë drejtim? Kjo është pyetje që më shtyn mua me fol edhe për programin qeverisës lokal që do ta ofrojë lëvizjeve vendosje. Më duhet të them që ne jemi në draftimin e fundit të programit të qeverisës, edhe shumë shpejt do ta ofrojmë alternativën për Malishevën. Mendoj që aty masnej do të kemi mundësi të flasim edhe më konkretisht për projektet që do të janë për gra. Ne si lëvizjeve të vendosje tashmë jemi në përfundim të programit të qeverisës lokal. Shumë shpejt do ta prezantojmë alternativën tonë lokale, e që unë s'kam dyshim që do të jetë alternativa më e mirë për qytetarët e Malishevës.
pa dyshem që një prej komponentave kryesore që do ta përmbaj programi është edhe komponenta gjinore. Ne jemi munduar që si cilin sfer dhe si cilin fush ta shohim edhe në prizmin gjinor. Sigurisht që një prej projekteve më të rëndësishme që konsideroj që me qeverisjen e lëvizjes vetëvendosje do të vijë në pa, është bugjetimi i përgjithshëm gjinor. Kjo nuk është vetëm premtim i yne, por sigurisht që kjo ka dhe bazë ligjore, kështu që do duhet të realizohet që mate, por që fatkeqësisht prej qeverisjeve të kalune nuk është realizu, kështu që bugjetimi i përgjithshëm gjinor sigurisht që do të zë pjesën kryesore të programit ton, po sigurisht që brenda programit ka edhe projekte tjera konkrete që do ta ndihmojnë direkt gruan. Më shumë se sa me fol për përfaqësim e vendimarrje, sigurisht që ne jemi mundu që programi jon t'i prek të gjitha gratë. Është shumë e rëndësishme që ne të mendojmë edhe për gratë në ku ta dion në fshatin më të largë të Malisheve, ta zëmë për gratë në Gullbaft, ose për gratë që janë në fshatrat më të largë, ta dhe jo vetëm më së të mire me kështët vetëm me qendrën, po mënoj që është rëndësishme me pas parasysh periferin. Qëllimi kryesor që e kemi pas gjatë hartimit të programit, ka qenë gjithë përfshirja. Për neve është rëndësishme që programi ynë, me prek si cilin qytetar, e masni në veçanti, pa tjetër që edhe si cilin ngru, pavarësisht që dhe shtrejt shoqërore i takan, e që unë menoj që mësë shumëte, sigurisht që dhëtë me përfitu ato që kanë mësë shumëte nevojë. Zënë Kastratit, këthejmë dhe njerë tek listat. Apo kanë probleme nga njëherë subjektet politike në përgjësi që t'i gjenë 11 ose 12 grava? Apo femna të gjinisë femërore që të hinë në listë për kuvend komunal. Ku e dim që synojnë me qeverisë me komunën, por shpesha shumë që po kanë problem të identifikojnë apo të jenë pjesë listës 11 gra. Jo, Lëvizja vetëvendosje e ka të i kalun këtë si problem. Me gjithatë simbolik, është 11-12 është simbolik. Po, pajtoj, për ne kemi pas shumë gra që kanë shprej dëshirë me kandidu, për që ne kemi demokracinë e brendshme dhe si pas regulorës së zgjedhjeve të brendshme, mas ne i votan edhe këshilli i qendrës dhe i zgjedh ata që menon ose ato që menon që duhet me qenë në listë, kështu që ne si lëvizje nuk e kemi pas problem, leht i kemi nuk e besoj që demokracia brendshme ndalën numrin më 15 ose 16. Jo, absolutisht jo, por që kaq ka pas le të themi gatishmëri, kështu të s'ka qenë vështirë me i gjetë 12, me shumë vullnet dhe me shumë energji. Gratë që janë pjesë e listës, janë bashku listës lëvizës dhe ndosja. Me gjithat nuk e shohëm lista të subjekte politike që gjitha se nëvën të morën për shtetin lokal, nuk shohëm numër 15-16, pëse ju 20. Po, e vërtet, do duhet ishin më shumë. Për këtë pjesë edhe unë jam kritike, por që unë prapë kaloj të diskutime që nuk jam për me reduktu një debat vetëm të këqështja e numrave. Është shumë e rëndësishme për mbajtja këto dhe që ka ofran si alternativ për Malisheven, që ka përfitojnë gratë prej alternativës që ofrojnë kandidatët, se sa tek simbolika e numrave. Edhe kjo është e rëndësishme, por është një element. Nuk është simbolik nëse janë 20 gratë në një listë, nuk është simbolik, është për mbajtja, sepse kanë vlera, kanë bartin mesajë, të rëgojnë në diçka që... E kësha përën të simbolika e numrave, që sigurisht unë thashë që jam kritike edhe unë po ashtë si te. Zënë Kastrati, te jashtë grua nuk do të thëtë të mirë është edhe me problemet e tjera në përgjësi që është jetësojnë komunën e Malisheve së problemet, cilat janë hallet, brengat e qytetarëve të cilat balafaqohen qytetarët në komunën e Malisheve së në vitin 2021.
Them të drejten halët e qytetarve edhe problemet e qytetarve me atë sa kam parë onë prej procesit të skanimit që e kemi ba me pika tona. Dhe më thani, e kemi mbledh gjitha problemet që i kanë se cili fshat. Konkretisht, ta zëm nuk shon ai dallim në mes të problemeve që kanë ekzistu para 4 viteve dhe tash. Janë pak a shumë të njëjta. Puna që është bërë asaj përket infrastrukturës, le temi trotuare, kanalizime e kështu, sigurisht që është evidente që janë bërë pa standard dhe prapë po kthehemi te kërkesat e njëjta që kanë qytetarët. Mendoj që është e rëndësishme me përfundu njëherë e mirë pjesa e infrastrukturës, që zatëm do duhet kishte përfunduar që mate, edhe të fillojmë të mendojmë më shumë projekte që nuk e atakojnë njeriun vetëm si infrastrukturë, po të fillojmë të mendojmë më shumë për mirëqenjen, për shëndetësinë, për arsimin, dhe kur po i përmend këto fusha, nuk e kam fjalën vetëm si infrastrukturë. Ta zëm qerdhët, janë shumë të rëndësishme në Malishev, por nuk i bie domosdoshmërisht që ne kemi nevojë me ndërtu qerdhe. Ne kemi shumë hapësira, shumë objekte në shumë prej fshatrave të Malishevës, që janë të pashfrytëzueshme, që janë ndërtu si objekte dhe kanë mbetë pashfrytëzim. Tash mendoj që është e rëndësishme me ndodhë një riorganizim i këtynve objekteve, edhe shumë prej qerdheve s'ka nevojë me ndërtu, sepse objektet janë, ndoshta duhet vetëm me modifiku edhe me i kthy ato në qerdhe. Ta zëm është ndërtu shkolla në Dragobel, ndërko shkolla e vjetër, nuk është e vjetër, se është ndërtu mas luftës edhe është e re. Shumë letë shkolla në Dragobel dhe të mund të shëndrohej në qerdhe. Ose e njëjti rast ta zëm është në Turjak e në fshatrat e tjera. Besa edhe në banjë këtë do duhet ta kishte parë kryetari i komunës. Zëre Kastrati, faleminderit që ishe pjesë me qëri tërë. Faleminderit juve për mundësin. Shukës e ndëruar, faleminderit nga ju që ishe me ne. Ishe me përfaqësuesin e gruas nga Lëvizjeve Vendose, qendra në Malishev, Agneza Kastrati, ku diskutuam për rolin dhe faktorizimin e gruas në Malishev. Mirëmbëjtje, shihemi në misionin e radhës.